Po, njerët është desh edhe do duhesht e ndodhë që një kampionat botënor të bëhet edhe në vendet islamike. Po. Jo, se kur kam ndodhë një, apo një, kur kam ndodhë. Për gjithë shumë është se futbolit do t'i bashkoj njërë. Do më thonën që edhe ajo do ndodhë, mirë po, unë e them që edhe mirë ndodhë bashkë në këtë moment. Edhe mirë që kampionati botënor që paluhet në këtë kohë. Se ku me di se si do ishte, qka do të ndodhë të luajshte berës. Ati edhe më thonë, teve temperaturat e larta, dhe mbas një viti të gjithë futbolistët kalendareve të tyre kampionatit, dhe më thonë edhe ato lojtarë, si do të ndiheshin tek atëherë. Dhe më thonë, sot kemi një atmosferë, stadiumet e stërmbushura, pregaditora në mënyrën më të mirë që aso stadione, dhe më thonë, që ka bë Katari për një periudhë shumë shkurtër, ndoshta edhe disë shumë vende tjera nuk do të kishin mundur t'i bëjnë ato kushta, ato kushta të cilat i kam bë, dhe sot edhe e pamë edhe nga kjo gazetaria që, dhe më thonë, gjdo gjak ka filluar, dhe më thonë, të nivelizohet. Normal, gjdo shtet i ka principet e veta, ligjet e veta, dhe më thonë, shtash, edhe ata që vinë dhe që janë prezencë aty, do më thonë, duhet të përmbajnë dhe të adaptohen kushteve dhe ligjeve të ati shtetit.